Kemi ca ditë që jemi duke ju gëzuar një feste të madhe sportive, një feste të rëndësishme, kampionatit Europian futbolit. Kjo është një fest, jo sepse njërë 4 vjetë sërë që bëhet, është fest, njërë naturale, ashtu si që është edhe kampionatit botërore futbolit, ashtu si që është edhe olimpiada. Por këtë herë ne pas shumë kosh, pas shumë muesh, pas ndoshta 16 muesh, ndoshta qikë më shumë, ne kemi pas e rastin të shofim një ndeshje me tifoz. Sepse po mësojshë me një situatë absurde, ku shikonim ndeshjet pa tifoz, edhe nuk ishte gjë më surreale. Unë për të folur lidhur me kampionatin Europian futbolit, kam të ftuar tu, Nevil Deden. Shumë falënderit që jeni këtu. Mirëmbrëma, është kënaqësi. Është kënaqësi për mua, sepse unë ju kam ndjekur në VMC, edhe si futbolist kur keni luatë futbol. Faleminderit. Por edhe si komentator, në për studio të ndryshme të televizive. Opinione. Tani, nuk e dinë, do flasim qipër të Europiani, no? Po të pëlqen? Unë të jemi sinqertë, më pëlqen shumë. Edhe do kështë dëshirën që gjithë njerëzit të apërjetoni në këtë mënyrë. Pas aqë muaj është sa ju përmëndët, 16 apo 18 muaj të vështirë, njerëzit këshë nevojë edhe të qliroheshin pak, të shkarkojnë dhe energji. Sepse sportin për gjitha i bën njerëzit ndjenë mirë, disa energji të te për ta që i grumullën gjatë ditës edhe i shkarkojnë. Ju vetëm ata që mërë me sport, për ata që e ndjekë. Për të gjithë, po më duket muaj bukur, po duket shumë njerët bukur, ju kam gjurë dhe juve që ju duket i bukur, mos në duket i bukur nga që ka qënë kjo rethana që ne kemi parë ndeshet pa tifozë, përshojme tifozë, dhe bërës një loj feste? Këtë drejtë, kjo është një logike korekte se pas mendimin tim, njerët kanë qënë tetur, sepse nuk është se i ka munguar vetëm futbol dhe apo sporti, ka munguar dhe arti, muzika, ka munguar shtë gjë. Dhe një nga eventet më të rëndësishme që jo se bëri oponenca, po kundërshtoj qeverit, po pati mundësin që të fusten disa njerës stadion. Në dy shtete, përshomë, i kështë e full. Njësa tjera janë me 30% varet nga mënyra se si ata qeverit për kase e pranën këtë pjesë. Për mjë, në qëse do i kërkoj dhe një që ju si ekspert, me agresoni, të haroni fare këtë rethana, në që ka qenë Covidje, po deshi ka qenë nëpëton pa tifozat, dhe në dorin tifozat, me të harosh fare këtë rethana, në një vlerësim teknik, kjo Europian, ose një vlerësim edhe, letë themi, të lojrave, të bukra, apo jo dhe ashtë bukra, apo lojtarve të më dhejnë që marim pjesë, me kjo Europian, është me mirë se pararësi, se tjërët? Në gjukimin tim gjithmonë, do të thoja që çdo gjë zhvillohet dhe evoluon. Genetikisht vetë shoqëria njërzore zhvillohet dhe evoluon. Ka shumë gjëra që përmirsohen. Njerëzit duan të shohin gjithmonë vetëm Mesin, Fusha apo Ronaldon, po i marim si shëmbëj, apo dikur Pele apo Maradona, se brezat saktuar janë nostalgjik për ato që ata kanë dashur. Unë them që çdo gjë është në përshkon drejt perfekcionet. E mira nuk do ketë fund, edhe përmirësimi edhe zhvillimi do vazhdoj. Realisht është një futbol shumë fizik, ka shumë pragmatizëm brënda, sepse në fund fare lajmi në bëjnë rezultatet dhe suksesi. Më thënë, sportin përgjësi është subjektiv, kur është kolektiv, edhe në momentin që ti bënë sukses, ti bënë lajmi. Dhe knaqë dhe njerëzën fund fare. Në vilë, një në kohë që përbët Europiani, përbët edhe kampionatin Amerikën Latine. E vërtetës. Mi po, vëmëndja të kampionatit Amerikës Latine është përthuaj se të zero. Ju komentoni vetëm e Europianin. Nga që jemi Europian, apo nga që është i bukur kyve, apo... Po... Ti se ka ndjekur atë? Po, ti jemi sinqert zero. Në më thonë, ti jap drejt në shtrimin e pytis. Sepse ka një rësfje shumë të thjesë si pas gjukimit tim. Përveç se jemi Europian, normalisht, gjdo kush bënda vetës është pak nacionalizë, ne du në pëshojmë pjesën tonë. E kemi më të zhvilluar futbolin se ata, pavarësisht se ata janë kontinent më i madhë se ne, ndoshta prodhojnë edhe lojtarë më shumë se ne, po benefitet do të mëdhaja dhe marketingu më i madhë është gjithmonë në Europë. Kjo është e para. Dyta që është duhet të jetë shumë e rëndësishme dhe duhet të kuptojnë gjithë, atje nuk ka tifozë. Dhe në momentin që nuk ka tifozë, atje në fund fare, çdo sportdash, tifozë i Brazilit dhe Argentinës, që shumë i cajnë Shqipëri, do shofi vetëm atë përballi, nuk do shofi Argentinë, Peru ose Brazil, Ekuador. Edhe oraret, stadiumet dhe embosh. A gjë është situatë e Covidit dhe shmekesh? Me zorët madhë ata zhvilluan, ndruan vëndin, ku do zhvilluaj, ishte njërë në Argentinë, më zgaboj, është këtyrë në Brazil.
problematikat e Covidit, pandemisë. Po sot futbollistët më të mirë në këto garat e kombëtarëve janë në Europë apo janë në Amerikë Latine? Brazili prodhon gjithmonë, jo më kot është fitues i Kupës së Botës më shumë se gjithë tjerët. Por unë them që gjithmonë historia e futbollit bëhet në Europë. Pra çdo brazilian i suksesshëm ka luajtur në Europë përpos viteve shumë 10 vjeçare përpara, Peleja vetëm ai. Pse lojtarë më të mirë në zgjera Amerikë Latine? Unë mendoj që në Brazil për shembull luhet futboll më shumë në rrugë. Në Europë kjo ka vdekur mund të ketë mbi 20 apo 30 vjet. Ne duhet të krahasojmë vetëm Shqipërinë. Unë jam një brez që kam jetuar dhe i kam kuptuar të dyja sistemet. Kur unë kam lindur, dhe linë 75, unë e dija që ishe futbolin rrugë në Shqipëri. Sot nuk ekziston më. Në fjallë, nuk është gjë e mirë? Ja. Që nuk ekziston? Nuk. Po mirë, dhe... Kjo është globalizmi, s'kemi që bëjmë në kësajtë. Edhe Messi, që është një gjeni, është produkti akademive, nuk është... Barcelonës. E kanë marrë që të vogël, e kanë ushqyrë, e kanë rritur në mënyrat e tyre. Por prodohet kudo. Raste ka edhe të bukra dhe të çuditshme. Uruguaj, për shembull, është një vend me banor sa ne, por ka zhvillime të çuditshme. Më intereson kjo, diskutojmë mbi Messin. Ti dhe Messi, shef diçka argentinase? Ndoshta në virtuozitetin e tij. Po tani ka dhe Europian që mund të ta bëjnë atë që bën Messi. Po duhet të presi. Këto janë disa njerëz që bëjnë epokë. Kur thekë Europian? Po ka disa, unë mendoj që ka disa. Për shembull, në kohën e tij Baggio ishte diçka. Por Ronaldo është diçka, është Europian. Ka qenë Van Basten, sepse futbolli është çështje edhe shijesh, mua është si puna ushqimit. Mua pëlqen diçka tjetër, juve pëlqen diçka tjetër. Ju midis Messi dhe Ronaldo s'ka zgjidhni. Nuk është korrekte përgjigja. Pyetja është shumë e goditur, po përgjigja nuk është korrekte. Dikush pëlqen cilësitë apo imazhin që përcjell Ronaldo, një njeri luftëtar, nuk dorëzohet kurr, rrallë është dëmtuar, ka një moshë të madhe dhe prapë është i jetur. Ndoshta ka dhe një grup interesi mbrapa shumë të madh që e bën këtë njeriu të jetë i paepur apo i pangopur gjithmonë. Ndërsa Messi është diçka tjetër, është diçka që mund të sajë diçka nga hiçi. Mund të është kreativ më shumë se sa duhet. Është kam lexuar diku një shprehje të bukur për bënte një krahasim midis futbollit dhe muzikës. Kërkoj ndjes, nuk e citoj dot personin që mund ta ketë thënë atë. Atë që në opera apo në muzikë duhet kalojnë minuta ose orë, edhe në fund fare ti ta ndjesh apo të japi adrenalinë e durë dhe kënaqësinë e durë, në futboll ndodhen fraksion sekonde. Jo, unë fakt jam dakord me atë që thua. Gjithë thoni, ju po e thonë gjithë faktet që Ronaldo është një lojtar i bërë vetë, është bërë me sakrifica, me disiplinë, me regjim. Ai është imazhi i dur, një idhull që duhet ta ndjekin të gjithë fëmijët që duan të rriten me dashurinë për sport. Unë jam dakord, duhet të duan në shkollë, sipas tamam një role model, do të thonë anglezët. Mirë, po prapë, kur e krasojnë me Messin, më duket pak e pa drejtë, sepse unë kam respekt për gjenitë, edhe Messin duket e ky soj gjenive. Unë jam rrit, keni shumë drejtë, unë jam rrit me imazhin e Maradonës. Ti e ke ka Maradonën? Po, pa tjetër. Dhe unë jam bërë tifoz i vogël, vetëm e Maradonën, nuk kam qenë tifoz i Argentinës, po unë pëlqej Maradonën. Në ashtu si u rrita pas edhe karakteri që kam pas si sportist, atë që kam shfaqur në fushë apo imazhin që kam lënë ke njerëzit, një njeri që nuk dorëzohesha që merret gjithë përgjegjësitë mbi kurriz. Futbolli që ka luajt Maradona, ka luajt futboll, e merrte ekipin për dorë dhe fitonte vetë ndeshjet. Sot nuk e bën dot askush. Dhe ky nuk është krahasimi i drejtë, pra dhe unë thashë nuk mund të jap një përgjigje korrekte apo të drejtë. Po megjithëse përgjigje, çdo përgjigje ka të vërtetat e saj brenda, po jo se është 100% e vërtetë. Një nga diskutimet më dha në botën e sotme është dy pika, Messi apo Maradona. Me gjithë se ti e përmëndë dhe pas këtë djekë, po ta bëjë dhe unë. Epoka të ndryshme. A nuk e bërgjë të tjetër? Jo, se cili ka bërë historinë e ti në epoka të ndryshme. Atër e luaj futbolit, më kujtohet 82-7 vjeç kam qenë, Gentile, gjemonte deri këtë vje, rritë e jashtë vje Maradona, për ka pësi shëmbëllë në thonjë za trash. A i rritë aty pjensë. Nërse sot futbolit ka evoluar, atër e nuk ishe kartonat kuq. Atër e kështë shkel me shpatë, ku do, shpatë në gjuhë, shpatë në mes, dhe nuk ndëshkosh, ndërse tani futbolisë është i pa prekshëm,
kur është virtuos, sepse direkt ka kartona mbrapa kur godet goditë me pa drejt apo luftohet me pa drejt nga ana sportive. Nevil, një tjetër që dua të diskutoj me ty, kjo është një vëzhgim i imi, unë jam amatore, unë jam shumë që edhe që është percepti, unë nuk jam dakord me shprehjet që njerëzit duan të përdorin që unë nuk marr vesh apo unë marr vesh. Çdo njeri ka drejtën e tij për të thënë mendimin e tij, kështu e shoh unë, edhe në sport. Unë ty të pash një mbrëmje që po i tregoja vendin një gazetari sportiv dhe mua më duket se kishin lloj pakënaqësie në gazetarët sportiv. Nuk është e vërtetë kjo. Unë kam ardhënë të mirë me të gjithë gazetarët. Fati im ka qenë që unë kam qenë sportist i suksesëm në Shqipëri dhe deri te kombëtarja shqiptare jona. Po marrëdhënit i kam të mia, kam shumë vite që punoj, kam eksperiencë nëpër televizionin. Po në momentin që ajo që përmendët ju, jo pa shkak ju thash që ju keni drejt për atë që ju mendoni dhe atë që shikoni. Por nëse ne do futemi në diskutim profesional, është si, domethënë, unë do të pyes dikë, çfarë punë bën ti i dashur? Ai është elektricist. Unë nuk di ta bëj elektricistin. Kështu që edhe ti nuk mund të futesh. Unë nuk futem në diskutime personale me ty. Jo, unë të mbrojta në momentin e parë. Kështu, ky diskutim është tek gazetarët. Ai gazetar që sportiv. Ta çoj deri në fund, të lutem. Më fal, të kujdes. Ai e sheh, domethënë, edhe analizën e bën sipas gjykimit të tij. Ai do të bëj lajm. Ai do të bëj edhe personazhin. Në fund fare çdo gazetar bëhet gjithmonë me fituesin rradh, ka njerëz që bëhen me humsit. Ndërsa unë jam dhe trajner futbolli, kam gjithë kualifikimin e mundshëm, nuk është për ta përmendur këtu, por unë e shoh një këndvështrim tjetër. Unë e shoh si zhvillohet, çfarë të mirash po bën ky lojtar apo ky skuadër, apo tema e diskutimit. Unë kam tjetër këndvështrim, ai ka tjetër këndvështrim. Kjo është kundërshtia që unë mund të kem me ata. Okej, okay, jo, unë kam vë, kjo kundërshtia ekziston kudo, unë kam vë, unë ndjek shumë italianët. Dhe aty, kupton, kur Ibra është duke u intervistuar, kupton, dhe është duke folur shumë nga dritari e studios dhe në studio janë disa gazetarë, kur si pëlqen, kur s'është dakord me ndonjë gazetar, i tregon vendin. Dgjoj, ti je gazetar, unë jam edhe ndoshta keni drejtë, kupton, kjo është e vërtetë, kupton. Jo, sekreti është këtu. Në fund fare, ne njerëzit e sportit, unë kam qenë vetë sportist, po domethënë eksperjenca ime kam pas fatin të kem qenë i suksesshëm, edhe trajner nuk është se nuk kam një imazh të mirë. Në fund fare, çdo lloj gazetari e ka të drejtë legjitime pyetjen e tij. Pastaj inteligjenca kalon tek mua, domethënë çfarë bëj unë? Do ta çojun gazetarin tek u duun apo do ja na shkaloj pyetjet e tij? Po që unë ta ofendoj atë, këtë nuk duhet ta bëj. Nëse në një herë jam pak agresiv ose pak jo përgjigjen e dur, ndoshta kam gabime, mungesë etike në disa momente. Po gjithmonë ka dhe doza emocionale, kjo është e vërtetë. Jo, ndërhyrja ime nuk është në formë vretje, unë nuk thjesht bëra një vëzhgim, a kupton? Jo, më pëlqeu si pyetje dhe është mirë që edhe njerëz. Por në fund fare, për sa i përket gazetarisë ose paneleve ku ne punojmë, që mundohemi që t'japim edhe kontribut, çdo gjë në jetë është marrëdhënie, është reciproke marrëdhënie, por unë mendoj që ne njerëzit duhet të ushqejmë gjërat e mira për sa i përket sportit, sepse unë nuk mund pretendoj të dal të flas për politika të caktuara të një fushë të qeverisë. Unë nuk pretendoj. Nëse do të më pyesni për diçka, unë dua që atë që unë transmetoj me gojën time dhe me imazhin tim, njerëzit ta kuptojnë dhe t'i ushqejnë për mirë dhe t'i edukojnë për mirë. Prandaj ajo që përmendët ju në Itali, i edukojnë njerëzit me sport. Atje me këtë do të flasësh në Itali, edhe me një shofer taksimani, ai fillon flet me konceptet e duara për futboll, ndërsa këtu ne ngatrohemi pak i kjo pjesë. Do të thotë kjo është kundërshtia që. Okej. Tani, ajo që do të thoja unë është kjo që unë kam vërë gjithmonë nga pozitat e mija, këto me kulturë diskrete si amator, kam vërë që në analizat që bëjnë ekspertët, që bërni ju, këtu anë botë, ju santifikoni golin, e shenjtëroni golin dhe ato që bën golin, edhe lijen në hije ca njerëz japin kontributet të jashtë zakonshme, por nuk bëjnë gol, bëm akin njerë i godet tre herë shtyllë, në që se nuk shnon gol, është vërtet. Ata e kryqëzojnë pas ndeshjes. Unë e përmendëm pak më parë, do të thonë gjithmonë lajmin e bën fituesi dhe ai që del në televizor, si më thonë. Ka dhe njerëz të padukshëm. Për shembull, unë nuk isha, ishte një ndeshje, mos gaboj. Unë thashë lojtari ndeshje është filani, do të thonë X lojtar i në kampionat evropian. UEFA kishte nxjerr dikë tjetër, imagjinoni, edhe UEFA nxjerr dikë tjetër. Sepse varet se si duan ta shohin, varet se si duan ta shesin, sepse në fund fare edhe komuniteti jon prodhon një produkt. Edhe në fusha, po edhe mediatikisht, edhe në mënyrë vizuale. Po unë di pse them, sepse më duket mua sigur janë më vlerësuar se lojtarë që
Po marron Filippo Inzaghi, ku e qenë kone vetë. Ishte një lojtar, ai të bënda gol, apëton? Ai të bënda gol, ai të rraste golin, kur temi ne. Vërtet është. Mirë, po si futbolist, apëton? Si ishte i bukur. Si ishte i bukur. Si ishte atraktiv. Ose kemi Harry Kane sot, apëton? Harry Kane e bën gjeni, por nuk duket, ka i lojnë bëmërsi. Vërtet është. Që ka mbi vlerësime, kjo është vërtet dhe është reale, e pranojnë të gjithë, e pranojnë dhe vetë klubet e mëdhaja. Nuk mund të flasim vetëm për krahasimin kohën e pandemisë apo para pandemisë. Që janë surreale disa shifra, këtë nuk e mohon dot askush. Po në fund fare, kjo është globalizmi, ekonomia, kjo është ekonomia. Domethënë, nëse ai prodhon para, si s'ke ç'i bën atij? Sigurisht, kjo është ekonomia tregut. Pra, kjo është e vërteta. Po që nuk janë, disa shifra janë mbi normale, do të thënë mbi logjikën e gjithë shkaja, po të konkuron kundërshtari, rivali, dhe ti e detyruar, do të thënë, me pak fjalë, ka arritë shifra një mbrojtës qëndre, kushton 80 milion euro, 100 milion euro. Do të thënë është utopike, tani do të thënë i bie që sulmuzi do të bëjë 300 milion. Me Guajer. Ka pa fund. Dhe shifrat po shkojnë, po shitin portierët nga 70 milion, nga 80 milion. Do të thënë ky është trend edhe nuk i shmangesh dot ti trendin. Kush mbrojtësi i pëlqen më shumë në Europë? Në momentin që ne flasim, për mua është Van Dijk pavarësisht se ai mungon. Shpresoj që ai të rikuperoj të paktën për europianin sepse do ishte një lider shumë i fortë për ta komanduar këtë skuadër. Por ai është dëmtuar dhe një nga dështimet më të mëdha të Liverpoolit sezonin e kaluar ishte po Van Dijk. Me ata që luajnë. Ka shumë. Nuk mund të përcaktojmë. Do ishte, domethënë, mund t'ju jepë një përgjigje më korrekte, të jemi sinqert, qofse do ishim diku ke gjysmëfinalet europiane tani. Po të ishim aty, domethënë, është më korrekte për të thënë. Por gjithmonë çdo gjë është subjektive, sepse e përdora 2-3 herë këtë fjalë. Në moment caktuar disa lojtarë bëjnë diferencën. Të kujtohet shumë për shembull Toto Skilaci, po nuk ishte një nga sulmuesit më, po janë gjithë doli gjithashtu. Mund dali një individ sot. Ka lojtarë tre që të shumë talentuar që po nxjerrin Danimarka, Anglia, Franca, kanë shumë. Po Mbappeja tani për momentin është i padiskutueshëm në shifrat edhe në rendiment. Pavarësisht se ai nizet pak, nuk është gjithkohon me marshët e duhura, por ai është më i mirë. Mbappeja më duket se pas disa shifra dje për dje në këtë moshë që ka 22 vjeç sot ajo. Me fjalë Messi dhe Ronaldo në moshën 22 vjeç kishin bërë më pak gole se Mbappé. Vërtet, kam shtypur. Vërtet. Kur i bën makia që ti te kaloj. Po të ketë në mënyrë konstante historinë apo civilin që kanë bërë këta. Këta kanë munguar shumë pak në fushat e futbollit. Mos them që as pak. Pra Mbappé nëse do jetë konstant me këtë ecuri, normal që do i mundi këta në kuptimin e mirë të fjalës, në shifra apo në rekord apo në statistikë. Nevil, gjendja fizike e futbollistit ka të bëjë me stërvitjen që bën apo gjenetike? Janë të dyja bashkë. Gjenetikisht Ronaldo është produkti i dyve apo është? Unë mendoj që është produkti i stërvitshmërisë dhe i studimeve. I vet financon pafund çdo gjë. Domethënë, nëse ju kujtohet para pak kohësh kur po e blente Juventusi, kishte bler një pajisje të NASA-s që vraponte munges graviteti, diçka e tillë, se çdo të bëj gabim në shprehjen e termave. Se do të thon pastaj nëse çfarë bën e vila futë kohë. Ja, për të kthyer prapë te europiani. Nevil Dede është tifoz me italian jam, të jemi sinqert, sepse nuk më pëlqen të ta them edhe si mesazh. Nuk mund të jemi edhe me Interin edhe me Gjermont. Tani o do jesh italian ose do jesh gjermon. Ti me Interin? Ja, unë t'jemi sinqert, kam qenë lacial, jam bërë tifoz me në periudën e Eriksenit, trajneri suedez, ai bëri histori me Foxhën, pastaj pas Foxhën mori Lacion, Lacio shënonte shumë gola, unë isha i vogël, Gaskojnë Ruben Soza, Signori, nga Foxha i mori këta atje, kanë qenë dy rusë, mos nga bëjë, pas më kujtojnë ata dhe dy. I nëzirë të neshet gjithmonë, o 4 o 5 gola bëndë, kur fiton të normal, se hatë edhe nga 3 nga 4. Po, ajo, kam qenë tifoz lacial, ti me sinqer. Pastaj, në basi kuaj i brezi, tani djali imi vogël është bërë me Juventusin, por italian jam, por jo në një, dhe më të në moment, në profesionin që ne kemi, tani fillon zbejnë gjërat. Më të shpërzoj rrasin që gjithë kam këtu dhe duhet marrë një opinion edhe për komtarën tonë. E para, ne shkuam në Europianë, dhe kështu një gjare jasakonshme, historike, për futbolin shqiptar. Shkuam sepse patën fata, po shkuam sepse e merituam. Tani duhet të jemi të sinqertë. Dy njerëzit kryesorë dhe faktorët kryesorë që ne vajtëm atje, ishte Duka dhe Debiasi.
Debiazi bashkoi grupin, duka fitoi një gjyq shumë fort për balë Serbis. Dhe i tre pikës ishte goditja jonë më e madhe që ne shkuam atje, sepse ne dojëm Serbin vetëm me një gjyq. Unë nuk e në digje shpesh, po kjo është realitet, ne duhet jemi sinqert me veten dhe me realitetet tona. Kjo është suksesi më i madh. Atje pastaj unë mendoj që bëm paraqitje të mirë, mund bënim dhe më mirë. Fati keq jo kartoni Canës, këtë ndeshje e parë, ndeshje duhet me Zvicër, ne duhet të mbyllnim barazim me sikur edhe me 10 veta. Shpërdoruam shumë futbollin në ca momente, ndodhe fat, kam një shok, e kam mik, është më i madh ke lagja jon, por nga këta njerëzit e dikushëm pastëgji kë pallati kulturës, ai thoshte ne Vilo shtyll jashtë shtyll mbrenda, kjo bë diferencë. Dhe ne bëm mirë, unë mendoj që bëm mirë në 2016. Po faktorët kryesorë janë këta. Dhe Debiazi që u shqiptarizua, bëri të gjithë me vete, bëri dhe gazetarët, dhe median, po edhe grupin. E bërë sepse pati sukses. Po edhe i kisha aftësitë e ti, por tre pikshi që ne i morëm Serbisë atje, gjyqi ishte shumë i fortë. Debiazi, si pas te, është trener me... Për Shqipërinë është, në statistika, për Shqipërinë është më i miri. Në më të aji ka shkuar historinë. Ka të ardhme kontarë jonë? Unë me ndojë që për inovohet dhe ka të ardhme. Gjithmonë ka vënd për përmërmërësim. Ka lëjtarë në gjirot, mirë? Po, ne... Ka, lëjtarët mirë ka në gjirot, ka. Në më të thënë, brezat besoj... Tani, po të themë moshat nuk është korrekte, po... Lëjtarë 22 vjeç, 23 vjeç e poshtë mund të furnizojnë akoma dhe më mirë kombëtarën tonë. Por ne jemi vend i vogël, ne duhet pranojmë realitetet. Ne nuk mund tani nga që arritëm Francë 2016, ne duhet ta shohim vetëm gjithmonë duhet jemi atje. Ne duhet pranojmë zhvillimin ton gradual, me hapa gradual. Ai ishte një hap shumë i madh, domethënë ne shkum nga klasa 3 në klasë 9. Tani ne duhet t'i bëjmë edhe ato klasat e tjera, 5, 6, 7 në radhë. Është lojtari më i mirë kombëtarëson? Nuk është korrekte që unë të them kush është më i miri. Unë do shpresoja që këtë brezë që unë përmënda të formoj një grup të mirë. Ne jemi shqiptarë, ne dim, më thënë, qa problematike kemi brënda vetër si popull, ne duhet jemi të bashkuar, në që pëse ne nuk jemi të bashkuar, ne nuk bëjmë do të gjërat më dha. Se këtë historie ka dhe Holanda, apo dhe shtetet tjera me futbol shumë herë më të përparuar se ne, dhe nuk kanë sukses më fund fare. Dhe shumë grejë që gjithë pa dhe. Unë nuk naqa dhe shumë ngronë të ambjenti. Faleminderit. Mirëdhe, kjo është biseda që më pata me Nevil Deden, edhe ja shumë i knaqëve që pata në të studio. Do të tojë në herë tjetër, kur të këtë një rëthan tjilë. Oke. Gjithë më për sportin. Do të jetë kënajsi, pra. Kjo është fundit i programit për sonde, ku kam pasu të ftuar gjithashtu Voltana Ademi në ili dhe Skype, kam pasu të ftuar dhe Elena Kocagin, të folën për librin që ajo ka shkruar, mbi originën Pellas Gjike të Shqiptare, kjo është pretendimi studiuses Kocagin, dhe Nevil Deden që e kam akoma këtu. Bashkë do shifemi, atëherë, sot është e prende, bashkë do shifemi ditën e mërkurë, më duke se nuk kanë ndeshje, kështu që do e kemi audiencën të lirë, të zgjidhu nga vargojnë të ndrejset për futbolin, e do shifemi në orën 21:00, dhe atëherë tungë. We'll be right back.